shtyhet për nesër seanca gjyqësore për ish-kryeministrin Sali Berisha. Ndërsa zgjodhi të mos shkojë në procesin për masën e sigurisë, ai kallëzoi penalisht në strukturën e posaçme antikorrupsion gjyqtaren e procesit Irena Gjoka për shpërdorim detyre. Krahas kohës së kërkuar për t'u njohur me aktet dhe fashikujt gjyqësor, avokatët Sokol Mëngjesi e Genc Gjokutaj thanë se depozituan në gjykatë edhe kërkesën për përjashtimin e gjykatës Gjoka. Por zyrtarisht, gjykata mohoi që të ketë marrë një kërkesë të tillë. Seanca e sotme ishte paralajmëruar të fillonte në orën 14 dhe dy përfaqësuesit e Berishës kërkuan kohë, të cilën gjykata u amiratoi deri në orën 18. Por ndërsa pritej rinisja e gjyqit, avokati Gjokutaj sqaroi strategjinë e re të mbrojtjes. Nga ana e zotit Berisha sot është bërë kallëzim në SPAK ndaj gjyqtares çështjes për veprën penale shpërdorimi detyrës. Pasi vendimi është në shkeljet kushtetutës dhe të ligjit procedural penal. Dhe mbi këtë bazë, ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka dhe kemi depozituar kërkesën. Neve nuk vim këtu që të na jepet 2-3 orë dhe të lexojmë 20.000 faqe. Nga momenti i depozitimit, gjykata e posaçme ka 48 orë kohë për të shqyrtuar kërkesën për përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka. Në fillim, do të hidhet shorti për një gjyqtar tjetër, i cili do të vendosë për pretendimin e mbrojtjes. Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasiv në bashkëpunim në procesin e privatizimit të ish-klubit sportiv Partizani.